37 kg lënë narkotike dyshuar kanabis sativa janë sekuestruar këtë të martë nga policia e Shkodrës, ndërsa kanë në pranga posedues si ngarkesës. I arrestuari është Lorenz Rushaj, 23 vjeç nga Malësia e Madhe. Ai u kap pranë pikës kufitare të Hanit të Hotit, ndërsa arrestimi i tij u bë i mundur pas informacioneve të siguruara në rrugë operative se 23 vjeçari po transportonte lënë narkotike në drejtim të Kufirit. Gjatë kontrollit u zbuluan dy çante brenda të cilave ndodheshin 35 pako me hashash.